Këto janë disa djem të rinj, këto që unë do i pyes çik për ekipin kombëtar. Mi mbrëma. Nga vjeni? Në Italia. Në Italia. Po, keni ardhur për ndeshjen. Po. Bravo i qoftë. Faleminderit. Sepse rralle bën që të vish vetëm për ndeshjen e futbollit, se nuk është dhe kollaj. Për ata që mendojnë. Kombëtarin këtë edhe më shumë. Nga je nga Shqipëria, çfarë vendi? Durrësi. Nga Durrësi. Po. Si e pe ekipin kombëtar? Shumë mirë. Pjesën e parë top fare, pjesën e dytë vuajtëm çik, po përfundimisht 2-0. Okej. Po ju nga jeni? Unë nga Shkodra. Shkodra, po jetoj në Itali. Edhe ju për ekipin kombëtar keni ardhur? Kam ardhur për kushërinë tim, që e luajn për Mitaj. Kush Mitaj? U sa m'pëlqen. Është sallaks i bukur. Po. Është dhe i ri. Shumë i ri, 19 vjeç. Ka shumë mend futbollistik. Po, ka një mentalitet shumë të fortë. Është një çun jo se kam kushërinë, po. Po pra nga është? Nga Shkodra, Shkodranësh? Nga Vermoshi. Nga Vermoshi, ja. Po. Vermoshi është Maja Pika. Maja, po. Pika. Po ku ka lind? Ka lind në Greqi? Po, ka lind në Greqi. Ka lind e ta eku, është salaksi bukur dhe Silvinjo e do ka arritur, për qenë është lojtari kompjuterizuar, përdor mëndin më shumë se sa këmbët. Është shumë lojtari inteligent, ka teknikë dhe tani normal do bëjnë eksperiencë më shumë, po besoj se mund përmirësojnë shumë. Ti vetë ke lujtë futbol? Ku ka Shkodran pa lujtë? Kam lujtë, rëllon normal. Aha, ke lujtë. Një kushërinë temi ka jetë më mirë, jam i shumë i knasun. Super, pa mirë, gjithë futbolista me komptarë nuk bëhen, se është nivelli lartë. Po ju? A jo nësë fënit? Italiano. Ah, italiano. Po besaj? Tutto bene, ta, po ba. Tutto bene. English is better for me. Okay. Okay. Vai. Did you see Albanian team? Kemi një prononcim në fakt nga Seferi me kolegun Drilon Xhepollari, nuk di nëse mund të na ndihmosh në tonë.